Dolën të burgosurit! Damn. Ka marrë malli edhe për mua. Kështu se. E të zëpët për zëpët. Një shëtë u bërë presion, bërë me zinjini Kristit. Në u vërzita. Ka bërë sot patligjana. Nuk ishtë qëllë që ishtë në atë. Danë që të që këshjellë, se bishka. Mama estra. Mostra. Nice love. Si kalove. Se ju vjetë asë një një një. Ajë mund të bëjë apo? Më duhet të kam një shans si pagar. Ja, po i jem, më i mirë. Mirë. Ishte qell, kështu, dy gjish qell kishte. Ermiona si? Amote. Kam bë burg. Kam bë burg. Ah, okay, welcome. Po ti si po kalon? Ju doni gjithë nga një medalje o zemër. Duhet ja kisha sjell. Fix. I swear. Heron jemi. No, no, që 50 ditë, 50 ditë këtu. Jo, ja, mi, unë 2 ditë, nuk e 2 javë. Pa ty shumë ashtu, shumë dyllur. Po përse s'kemi qenë në shtëpi. Fillon tani fillon loja. Ej, aty shumë shumë dyllur, ë. Izolim total. Po pra. Kishte një pjesë qielli që shifshe, pa kaq. Vetëm kështu. U pam në video dje, shumë dhomë ngushtë. Flini në tokë. What? Për para se të vazhdojmë me videon, juftoj të abonoheni në kanal dhe të aktivizoni zilin e njoftimeve për të mos humbur asnjë video që postojmë. Pasi vëllai i madh i dha mundësinë e lirimit me kusht, Luizi shkoi direkt në dhomën e gjumit dhe puthi Kiarën. Ndonë se ishin të ndarë vetëm për 2 ditë, ata të dy e kishin ndjerë shumë mungesën e njëri tjetrit. Sa po doli, Luizi nisi me batutat duke thënë që tani le të vinë dronat në shtëpi. Ky fundit gjithashtu takoi edhe banorin e ri Beatin, ndërsa Ermionës nuk i foli fare ndonse ajo ndodhej 2 metra më tutje, duke pirë kafe me Bledin. Edhe banorët e tjerë u pritën me përqafime. Casey dhe Bona kishin ndjerë shumë mungesën e maestros. Bëni subscribe në kanal dhe aktivizoni zilin e notifikimeve.